Ashtë du mje vetë, veç pak. Po, Greg, thosha ka marak, ta ka marak pizzat, dhe zëti ma thosha. Veç pak, du mje vetë, qka është flia? Farë shimi o flia? Flia është ushqim... Ajtë, kështë... Qka thove? Ushqim tradicional. Jo, po, tradicional, po, edhe gjdo... Gjdo ushqim, su kur shpageta, është e Italije, se... Po fritat Belgjikës e aja, po... Qka është farë ushqimi? Ne Shqipërisë nuk është normal. E kam pa që e mund të... Propojnë me përdorin shumë. Ej, qfarë ushqimi është? Moro tradicional për tim, po qfarë ushqimi është? Jo, se bërë. Është i tjetë të parë. Është fast food, flia. Fast food? Po. Po mirë, nja blej, nja tu më tërë më të sopër asë më orë. Qysh? Ti kërkoj. Po zamjet, më lujtë e menë. Blej, jo. Si më të bësh fast foodin të blej? Që ka gjitha përgjitha. Po orë sa ja bërë. Fast foodin shpejt. Po a orë shëtë për që të mesaj, apo orë shpejt? A është brumë, a është vaj. Po. Qysh mërë fast food të ja. Po zamjet. Po nga këta fast food të gjithë. Aja bërë që t Fast food është bloqatish. Po si, na se dim që qa, na bjerë ka dy për kërë, kur të vishë të vëtë natë. Qysh? Na se dim që qa. Mune edhe që të me qitë fli, që të... Po hajde pra i ditë edhe na, po. Jo, e te e bikash, më se po lodhë me. Ja, që... Rë urë të tra plasë i dyri. Po banë. Po e kojnë, po e kojnë, po e kojnë, po e kojnë, jashtë. Jashtë, po, be qysh mojshë me nejtë. Njëherë ka pasin... Djekshin sët, unë njëherë... Edhe mrena ka pasin timi, zdi qysh mojshë me nejtë. Njëherë në të këzë jarë. Zjarë, shumë keqë. Më zbani tim, zë... Na, kur njëna kam qërë dhe qësë herë po, vish e kam në shpak, se kur të bani një farë, ma shumë një shkë këtyne që... Ka përdo djemë, banë. Na, kur njëna kam, një kina posë punë të donë edhe këtu ka vizdo. Mikrofoni. Ja, ja, bënë me të nevarë. Me të nërëzohë, si s'ka më nësë. Mikrofoni, pa. Qësë herë. Reguloja pak o klevis mikrofoni. Shtu, ku me leon, qo që ko? A për në roni këtë mikrofon së s'po shkanë. A për një? Bëna i gare, bu. Gojën e një para. Po, normal të ku me që gojën, para mikrofonit të dujë. Para mikrofonit të dujë. Be, që shë unë mërëve që të dujë. Kjo plora i ka faj, kjo plëkon valit. Që bre, që u qova. A në zotë, se plasin bufishit të shkira fërë. Batari, ja, për shka. Ku, tua? Po si jom kandidat. Pse ti, ku fe kuj fini? Shiftat. Po, kështu ti, bal me kën? Halaskar. Bal i e vejë. Bal edhe i madh bilje. Dje bal i vokë. Bal tridimensional. Me kone ki... Së nga zgjell asë njona, alo. Një ta kemi është ajo zgjell këve isim. Bol për i ta thua këmë zgjell, ja. Shof të është 2-3 është në gotë. Shof anë një të më zgjell e sa... Mas në gjerë në dhejë. Kesho zërë është. On ato është do unë i kam aqe o... Që do ti të zgjellin në rota, shë ti mendin në tjekje në të kesh. Unë i kam atje ato që më zgjellin. Ti e ke menin të majnë, dio, dhe tre. E kopi tizja. E kopi tizja. E, shaj, s'kjeq, shaj. Nuk ma bëllë kërë. Po në i deshët kejqë. Bo skema, gatë gatë dy. Lola, ti shëllim ishë kja e lëtë, gishtin pa lëtë? Po, ja, kam lëkë shtë për... E ka lënë për... Më shkërëm sysh. E, qëta të më bërdojnë? E ka lënë për... Po mirë, po vetë ngjeni sukë që kishte një ditë. O, valloj ky sukë, zot, kopi. Ku, ku fami? Po vetë. Ne. Ja se ta vetes. O ky zot i trurit. Manreçi pak. A ti e mo. Kot. Ne do të vjedh do. Ku. Ç'është valla? A u. Na thon drejtën e sezonën e por jo Se, qëre, sezonin e dytë, diqysh se rezeshta s'kom pa zë vëllnat në këshirë. E vede, si, ju që e konë të